Crear cuestión. Com. Me quiero. Com. Tas në Mek, dem hisun qors, dzerën pa... Jerek hoki dzerë këbarë cratësecin, jerek hoki jesë në vazë e cretësi. Këntrumem dzerë këbarë cratësecin, ofkerë shëpot mam, me kjerëkus, jerek... Shors hing. Kom inë dem hisune vec, dzerën pa jot, voro shumë qinë të mërë.